we're having some obstacles is in diplomacy. Because in my view, US considers very important to take over Serbia from the Eastern Hemisphere, so to speak. Because Serbia is very closely connected with Moscow. And by us being a bit rigid on rule of law, on democracy, on state sovereignty and territorial integrity, some politicians and diplomats in US consider that we are not helpful to US to take over Serbia from the Russian Federation. But to be honest, that shouldn't be my problem. Sorry, being very honest. So I represent the interests of the Republic of Kosovo. And if you are a bit milder with Belgrade, it never proved to be beneficial. Because better you behave with them, worse they get. Since autocrats and dictators, if you show some generosity, they think that you're afraid of them rather than you are being generous. So here we have a bit of like, I don't think that Kosovo and US have differences in terms of values and interests and principles, but yes, we do have differences when it comes to tactics and operations. I'm not a prime minister who is going to tell the Kosovo police, don't arrest that Serbian criminal because we might get condemned from Brussels and Washington, D.C. If they catch him in flagrants, you know, good for our police, bad for him. So it's like, here is like, and I seem to them quite different from my predecessors. So this is the curse of my predecessors who have been very soft. And I'm normal now, but I look a bit extreme. But that is because of my predecessors who were not normal. Mundet mu bo një liber për që saj. Libre madhe. Ku me janis mas pare. E para, kjo po thot, dhe më thonë, sa një ma kriminal në këtë prezentim ti para studentve, e kjo ma qënë modin pak sigur Charlie Kirk, që zakonisht mashtrus të shkojnë para studentave, edhe sepse janë bindën që i mujnë që aty, edhe ka pak si shomena. Pra pjesa ma ndjeshme, ma kriminale e këti prezentimi është kur ky po thot nuk është problemi jemi që ka bën Amerika me Serbina të rrjeq për Rusis, a ju. Këtu mundet mu bo, dhe më thonë, bëtha tina, po thot, le mu, bro, qasja ti është kjo. Pi thot Amerikës, le mu me halët mija, ti merru me probleme. Thush që na jena një kontinent në veti, kena gjitha llojet e armëve dhe pithojmë aleatit tonë kryesor, aleatit dhe i djeshëm, këshurit i punë tuja unë të mijat. A kë nuk e din, ose e din, po është mashtrus, që nëse ndodhë që kjo, ku Amerika punë të veta në tonat, kënë këtë zyre shkurtrin, edhe matutje, në kufi me Serbi janë Amerikanët, që e nalin atë polin tjetër. Imagjino, më thonë Amerika, okej, po pajtohna, qështu po ja bojna Albin. Unë e halët e mija të tujat. Edhe pe këqyrë manena, qysh për na del hesapi. Para mëna, një qisu deklarate, me pas ky mundësin me pas thonë shpit bardh. Nëse ju kujtohet a epizodi ku veç pak e ngriti tonin Zelenski në shpit bardh, edhe që i hangra të flakareshat, sot e kësoj dite, edhe pse e ka të pushtu me 1/4 e teritorit, ajo është totalisht i nënshtrum, edhe ja qiti mirë, se Trumpi në fundu këthyë dhe pi thot, kena mi këthyja të teritore. Ose imagjinone një negociat e til e presidentit Tajvanit me Amerikën. Pra kë, në pamundësi me pas edhe, si më thonë,
privilegjin mi au thonë sy se nuk e takojnë, ky takohet me studentave ju kallëzën, po i qimnone është, i argëtën me lafet kota, në kurrizin e të ardhmes juj. Pra me në Amerika me pason 99-ën, unë e halët e mija ju t'jujat, para me në George Bushi, në 2007 në Tiranë, me pason, në atë momentin kur ka pason që enough is enough, me pason, na i kem halët tona ju t'jujat. Qysh pas ka halë ndryshmen mes aleatve. Është marrë edhe me thonë ajnë aleat me Amerikën, ajnë atë varën për Amerikës. E nuk o marrë më koni varën për Amerikës. Sepse i varën është, për Amerikës është Finlanda, Norvegjia, Suedia, Polonia. Këtë qëto shteti janë të varëna. Edhe këto, liderët e këtu në shteteve s'kanë qaq koqe, sa mi thonë Amerikës në i herë, hej, na i kena do problemet tonat. E ma nej, dikush po pyet pse ka një janë të nej prej degët. Se që kë është misioni tina. Para me në mbuje, me paskon kë. E me paskon, Amerika po dënë me rujtë Serbin, e po dënë me naboni marveshje që ka me pas ushtarë Serb, se që kjo konë marveshja. Në mbuje u konë marveshja me pas ushtarë Serb në Kosovë, 2000. E kjo thëj kema se pranëni. E Amerika dhe ke pranëne se së është kur gjo kjo varpune. Pra ka shku në Amerikë, nuk e pret kërkush. Kërkush në zyre në institucion, as në Capitol Hill, as në Department, as në White House. O ka shkëna për kampusat studentve, në kampusat studentve që e përkrahin Gazën edhe Palestinën. Që kanë drejt, ama kështu që ka pëndodh atje. Pra, apo dëni me pas drejt, apo dëni me navigu. Kjo është që ka bën kë. Serbia kësh pagu me pare. Kësh donë pare. Që të fjallë mi full kë.